Zonja Zhupa. Faleminderit, i nderuar Kryetar! Në fakt, besoj të gjithë janë njohur me lajmet e ditës së sotme dhe sot e kuptuam të gjithë se çfarë nënkuptojmë me standard europian kur flasin qeveritarët tanë, nënkuptojmë standardin që keni adoptuar të Federica Mogherinit, që e keni dhe rektore të Kolegjit të Europës. Me thënë të drejtën, zoti Kryetar, jam në një dilemë, nëse këta janë të korruptuar dhe zgjedhin si shokët e tyre për të bashkëpunuar këtu në Shqipëri, apo vijnë këtu dhe masterizohen nga mjeshtrat e qeverisë për t'u bërë të korruptuar. Ndjesë, por kjo nuk është procedurë. Kam një kërkesë procedurale, zoti Peleshi. Kjo nuk është procedurë. Zoti Shehaj e ka kërkuar fjalën për procedurë? Cila është procedura? Rregullore, votim, seancë. Këto kanë. Urdhëro! Në qoftë se ma lë ta mbaroj, ndoshta kam një propozim që ky Kuvend të reagojë, sepse bëhet fjalë, zoti Peleshi, për një vendim, vendimi nr. 1 i datës 29.5.2013 i Këshillit Kombëtar të Territorit, që ka miratuar një leje zhvillimi për një kampus universitar atje, që është shqetësimi, besoj, i të gjithë kolegëve që ne ta diskutojmë, sepse ky kampus u zhduk dhe iu dha Kolegjit të Europës, iu dha edhe 17 milionë euro nga taksat e shqiptarëve për t'u ndërtuar. Tani shqetësimi, besoj, i të gjithë deputetëve është se si ne mund ta fusim këtë gjë në diskutimin e rendit të ditës sot, se si të diskutojmë ku kanë shkuar taksat e shqiptarëve, a është një e korruptuar më shumë në aferat e qeverisë, sepse këto janë të gjitha me interes, se studentët dhe pedagogët shqiptarë do të duhet të kishin bërë në këto kushte mësim sot, sipas kësaj leje. Dhe kur protestonin të rinjtë e FRPD-së, ju i thoshit që jeni kundra Europës, ju i thoshit që jeni kundra standardeve europiane. Në fakt, ne ishim kundra korrupsionit dhe duam këto standarde për qytetarët shqiptarë. Besoj ky është shqetësimi i të gjithëve. Faleminderit! Tani, për zonjën Zhupa dhe për të gjithë deputetët e tjerë, sot është një seancë, ju e dini, me një rend dite dedikuar çështjeve të evidentuara në komunitetet tona. Nuk është një seancë e zakonshme, ku mund të bëjmë propozime dhe të futim pika të tjera në rendin e ditës, megjithëse nuk ishte edhe një propozim as për rendin e ditës ky juaji, zonja Zhupa. E kanë kërkuar fjalën për procedurë 5 deputetë. Natyrisht, nëse keni diçka që lidhet me... Sot nuk ka votim, sot nuk ka rend dite tjetër përveç këtij dhe nuk e di se çfarë mund të jetë. Gjithsesi, të mos i ngelet hatri askujt nëse do t'ia pres fjalën, nëse nuk është për procedurë. U bënë dy seanca që nuk po bëjmë dot diskutimet për çështjet e evidentuara nga komunitetet. Ato nuk janë të dorës së fundit, madje janë të dorës së parë. Ndaj, ju lutem, përmbajuni Rregullores! Zoti Shehaj. I nderuar Kryetar, Të nderuar kolegë deputetë, Saimiri njihet për humorin e tij dhe je nga të paktët brenda këtij konglomerati, pas humorit të Konglomerat, konglomerat nuk është fjalë e keqe dhe të paktën ti që bën humor, mbaje humorin. Dhe mbas Agronit, humori i të cilit është me shkrim, vjen ti. Por do të bëj një sugjerim miqësor që do ta çonte gradën e inteligjencës në një nivel akoma dhe më të lartë. Mund të bësh pak humor edhe me gjendjen ku jeni katandisur tani. Dhe do të ndihmonte ty, do të ndihmonte grupin dhe do të ndihmonte gjithkënd, sepse është mjet efikas. Aty nga marsi, teksa e kisha filluar ditën në Tropojë, në Curraj të Epërm, dhe pastaj me një tjetër takim në Degë, dhe pastaj shkoj për një inspektim tek disa punime që bashkia po bënte, vijova deri në kufi me Plavë Gucinë për të parë. dhe për të inspektuar rrugën e Çeremit. Dhe mbasdite përfundova teksa shkoja nëpërmjet Babinës në Buçaj. Dhe them të drejtën, më bëri përshtypje sepse mbas disa mandateve, mbas disa fushatave, gjëja që më bëri përshtypje në Tropojë, dhe ata njerëz meritojnë mirënjohje për hir të vërtetës, nuk më kishte ndodhur më parë, në takimet elektorale, edhe te këto fshatra që përmenda, ishin bashkë edhe ata që na votonin ne, por edhe ata që nuk na votonin ne. Dhe e them, e them, ishte meritë e atyre banorëve që përtej dasive dikur shumë të ashpra politike dhe me historira tragjike, bëheshin bashkë për të dëgjuar deputetin. Dhe aty në Babinë, një burrë i vjetër, që erdhi me makinë, më tërhoqi vërejtjen dhe më tha, e di ti ku e bëjmë kolaudimin ne tropojanët? Për hir vërtetës nuk e dija. Ndërkohë, kemi qenë të vetëdijshëm që kur kemi bërë reformën e përqendrimit të shërbimeve në qytetet kryesore, unë kam qenë një nga ata që ka votuar pro. I vetëdijshëm që po merrnim një masë që ishte edhe efikase, edhe eficiente, por që në Tropojë nuk kishte rezultuar e tillë. Ai burrë i vjetër më tregoi se si të nesërmen do nisej për në Kukës, në 100 kilometra, do bënte kolaudimin e makinës dhe pastaj do kthehesh përsëri në Tropojë. Natyrisht, gjatë darkës, teksa bëja rezymen e ditës, bëra disa telefonata, bëra disa kalkulime dhe realisht konsolidova bindjen që ishte e padrejtë që banorët e Tropojës të bëjnë 100 kilometra, që është kosto e madhe, e jashtëzakonshme, qindra mijëra euro për të kolauduar makinat në Kukës. Ndaj sot, fjala ime e shkurtër dhe shpresoj dhe uroj që i vetmi ministër ta mbajë shënim dhe ta përcjelli tek autoritetet përkatëse. Ta mbaroj fjalën. Po. Ka ardhur koha që shërbimet e kolaudimit të makinave të bëhen në Tropojë, sepse ka një veçanti. Ndryshe nga shumë zona të tjera dhe mësova me shumë kënaqësi që Mati për shembull e ka zgjidhur me një formulë të tillë çështjen e këtyre kostove shumë të larta. Ndaj fjala ime sot ka të bëjë pikërisht me një thirrje, thirrje, thirrje për qeverinë që të adresojë një orë më parë një problem të tillë që më duket i drejtë. Ndërkohë, nderuar kolege deputete, një herë tjetër do flas edhe për disa probleme të tjera që kanë lidhje pikërisht me shërbimet spitalore. Shumë faleminderit nderuar kolegë deputet dhe uroj dhe besoj që ministri ta mbajë shënim që kur të vim disa javë më pas të kemi marrë një përgjigje në lidhje me këtë problematikë. Faleminderit. Zoti Korreshi, replikë.